Me përshëndetjen, Krishti unë gjallë, vërtet unë gjallë, të krishterët ortodoks vijojnë të dielën pas pashkës, ku kremtojnë mbrekullin që bëri Zoti Krisht, duke shëruar një njëri, i cili kish lindur i verbër për të treguar lavdin dhe madhështin e Perëndis. Në këtë mbrekulli, duke i dhuruar të verbër i dritën e syve, Krishti shfaq natyrën e tij të vërtet, si mirëbërës i qenjes njerëzore. Djaloshi, i cili më parë ishte i verbër dhe tani shikonte, por asnjë moment nuk e vuri në dyshim mrekullinë që kishte ndodhur tek ai. Ai që në fillim pranoi dhe deklaroi që shërohi një person që quhet Jezu dhe që në fund shpall me plot besim se Jezu Krishti është biri i Perëndis dhe shpëtimtari i botës. Besimi është dhurata në Perëndinë e mbjell në shpirtin e njeriu. Besimi është gjithashtu çështje e lirisë tonë personale. Besimi dhe liria janë sytë e shpirtit. Besimi i vërtet është pranimi se çdo gjë në jetën e besimtarit ndodh për lavdi të Perëndis. Në gëzim ose vuajtje, me shëndet të plot apo të sëmur, të pasur apo të varfër, besimtarët gjithmonë duhet të besojnë dhe të mos lëkunden në besimin e tyre. Besimtarët e vërtet pranojnë se Perëndia i jep këto sprova për shenjtërimin e tyre dhe për shenjtërimin e shpirtit të tyre.